O, sa bukur, qoni, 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 o, sa bukur, hop, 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 hop. Jeni shumë të mira, shpit në përve, u lodhët? U lodhët që prejni me bra? U lodhën që tani nuk e besoj, e din ato që bas pak, unë përsëri do t'i aktivizoj. Përshëndetje të gjithëve, të vegjilve dhe të rriturve, i ftoj përsëri të marrin pjesë, të na ndjekin në programin ton, të cilin do ta kemi me pjesë artistike shumë, sepse fëmijët kanë shumë dëshirë të vinë këtu në studion e televizionit dhe të shpalosin talentet e tyre në kërcim, në këngë, në aktrim e tjere tjere dhe ne, pa tjetër, do t'i knaqim të gjithë. Por, me qënë se këto vogluse, e pasat vogla, janë shumë vogla, janë parashkollor, klase parë, vetëm dy vajza, kanë shumë dëshirë që të luajnë me një personaj shumë të dashur. Ne të ta thrasim ato këtu në studio dhe ato të kenë mundësin të luajnë, të shloven bukur, pra edhe ne t'i knaqim ato, jo vetëm ato t'na knaqim ne. Atëre duhet ta thrasim këtë personajin e... Ja ku janë Lolin, Lolin që kërkonin. Përshëndetje gjithë fëmijët që janë këtu në studio, po dhe fëmijët që na ndjekin nga ekrani. Shpesh, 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 sa ta me zi presin fa të vishti, natyrisht mërziten kur ikën ti. Dhe për këtë arsye, Loli ka sjell dy lojra, njërën e kanë pëlqyer shumë fëmijët dhe Loli do ta bëj përsëri me pak më të rritur, ndërsa tjetra është për të voglat fare. Do bësh një abrakadabra. Do bësh një abrakadabra tani? Loli moj do bëj abrakadabra, ta ndjekim e shikoni, shikojni të gjithë, shikojni. Një fjongo. Një shiriti bardh, një fjongo, po i themi. Po, Loli, qarë do bëjmë tani? Qfarë do bëjmë, edhe nga kamera të tregojtë. Kur të thot Loli, unë do të apresk të shiritin, të fjongon. Gati e? Shikoni ju, të gjithë, abrakadabra, Loli, na habit. Qfarë duhet bëjmë, të apresk? Të apresk? Të apresk? Po tani? Pra, e preva fjongon në dy pjesë. O, pastaj? A? Kadama, kadama. Abra, kadama. Abra, kadama. Kadal, të rije. O, të rije nga dal, të rije. Të rije, të rije, të rije, të rije, të rije, të rije. Wow, do bëjmë wow të gjithë. Wow, Lori do duar trofitje se ndryshe nuk luan fare në të mjetë. Wow. Si e bërë, si e bërë, si e bërë, si e bërë, nuk të regojmë. Radhën tjetër do bëjmë një abrakadabra. Sa e do orën ti, Loli? Në qërë ke ti një takim, do vishë dhe ti? Nëntë? Në qëfa orën? Nëntë pa një qerek. Loli në orën nëntë pa një qerek ka një takim. Vura orën nëntë pa një qerek dhe të regoja Loli që ti dita vësh orën. Nëntë pa një qerek, thot. Nëntë pa 15 minuta. Nëntë pa një qerek, nëntë pa 15. Se qesh një ju? Me nga kamera. Po mba si ta bëj gati, mor Loli. Ose ka bëj gati, a do ta. Mi, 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 mi. Pa, pa, pa. Aha, ecë, ecë, andej, ecë, andej, ecë, andej. Ecë, andej, ecë, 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 ecë. Hatë, tregoja Loli, tash. Tregoja Loli, kjo është pa një zetë. Tregoja Loli. Loli? 5 minuta më rapa. Jo, jo. 5 minuta më rapa. Jo, thot, Eden, Eden, na i korrigjoti. Loli, do orën 9 pa një qerek ka një takim. 9 pa një qerek, pa? Bravo. Kthe nga Loli, 9 pa një qerek, dhe nga ekrani. Dhe nga ekrani nga drita aty. Bravo. 9 pa një qerek. Ja kjo gjiga, ja kse, të regohet e këtu. Të lumë dhe Eden. Loli, ti më vonë, ke një takim tjetër. Do shkosh në një parti që i thonë fëmijët, mi po nuk e di në qëfar ore do shkosh ti atje. Në 11:30. Në 11:30. Atere, vura orën 11:30, mos të regoti Loli, mos të regoti. Jo, jo, jo. Në 11:30 do shkoj Loli në një parti me fëmijët. 11:30, ku shkon akrepi vogël dhe ku shkon akrepi madh? 11:30, ja Loli, urdhra. Bravo! E po ky është i rritur. Si? E po ky është i rritur. E kam bërë unë që në klasë 2, më thënë do e bëj. Është të thjesht, është shumë e thjesht. Është normal, për ne të klasës 2, për ne të klasë 2 është shumë e thjesht. Ti e di gjithmonë shumë mirë orën, do më thënë nuk e probleme. Apo jo? Po. Mirë, të lunë, po mirë, e i rritur të prëndë. Në mësova që në klasë parë. Që në klasë parë. Po ti nuk e di, do prapë të bësh një provë? Hajtë japim një mundësi tjetër. Shiko, Loli në orën një do shkoj të bëj pazarin, do bletë sa gjëra në orën një. Shikojni dhe ju tani,
Në orën 1, ku shkon akrepi vogël dhe ku shkon akrepi madh? Sa ishte ora? 1, 1, 1, 1. Ora ishte 1. 1, 1, 1. Ora ishte 1. Ora ishte 1. Ku shkon i vogli dhe ku shkon i madhi? Ti e bëre 1 e 5 kështu. Loli. Loli, e çoj këtu te 1 e 5. Pra, 5 minuta më para. Ulëse më. Do bëjmë një lojë tjetër tani. Një lojë tjetër. Ti je si thon, një gjallëshe. Okej. Shkruan me të majtën. Qetësi. Loli mos e hap gojën se po e hape gojën. 1 2 3 4. 1 2 3. Loli mos e hap gojën se po e hape gojën. Ka rrezik topi të të shkojnë në gojë. Kujdes, përqendro, shifte me kujdes. Përqendro. Sa pik? 10. Çka? Mirë. Jo, okay. Prit, prit. 30 apo 90? 90. 90. Edhe 1 dhe ulun në vend. 100 pik. Edhe 40, 140 pik. 140 pik. Ulu. Ulu, ulu, ulu. Hajde ti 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 ulu, ulu. Jo, jo, se nuk mund të luajmë në çdo loj një person. Gati prit përqendrohu, ëh? Loli thuaj. Ti e do Lolin shumë? E do. Dhe këtu është problemi se meqë fëmijët e duan shumë Lolin, nuk arrin dot, nuk duan ta qellojnë Lolin edhe mirë, largoja ashtu që mos duket që qellojnë ty. 10! 10, mirë. Edhe 40, 50! 50, vazhdo. Edhe? Edhe 10, 70! Ulo, ulo, ulo. Sa vjet të shumë? Sa gjithmonë do të vish ti, ua, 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 qa kjefi. A të vish. Kuj ke dhe një top? Qetësi, ore të gjithë më ngjarash fëmijët, me të djathën, hajde. Me qëfar të duash, nuk thashtë pa tjetër, po. Me të majtën. Po je shumë afra me sa, po si, jo. Hajde. Pasë dhe një. Pa, pa, si. Nga që e një armesën ti që vjen në çdo emision. Jo, ranë tok, edhe një. Sa është? 50, 50. Të lumë nga meza, ullu, lojmë nga... Hajde, hajde shpejt më shenë. Misha. Misha, Misha dhe këmisha. Misha. Mbatë e mirë, vure më mirë atë. Hamë më Loli sa ne, të duham shumë, që lojmë. Shuk, shuk. Të duham shumë, i që dorën Loli. Bravo. A, ba, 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 ba. 50, jo, jo. Prit, prit, prit me le. Mbaj këtu, hajtë, gati. Hajtë, sa, mu sa të dua unë Loli edhe bjeri. Mu sa të dua unë, hop. 10, 20, edhe 20, 50. Loli, kaq për sot, sepse ne, jo, ne duhet vazhdojmë me të tjera gjëra interesante. Miru pafshi, miru pafshi. Falemderi, falemderi, falemderi. Kajin, kajin. Jam me një doktoresh, po me një doktoresh. Kam idenë që fëmijët nuk para i duan shumë doktorët, doktoresha, po ja që nuk bëjmë do të pa tjetër në periudat të ndryshme, ne do të marim jo vetëm informacionin që jep mami, babi, prindrit në shpi, por dhe në shkollë ka filluar të marim informacion se si duhet të kemi kujdes për shëndetin, dhe në studion ton, vazhdimisht do të kemi tëftuar nga një doktor që do të na shpegoj se si është situata dhe nga se duhet të kemi kujdes. Jeni dakord ju me mua për këto që thash? Për këto gjithë këto informacione do të na jap doktoresh Sonila, do t'i japim një duar trokiti që na ka ardhur në studio. Faleminderit. Mirëmbrëma. Mirë se ke ardhur në studion e fëmijëve. Faleminderit dhe për mua kënaqësi. Për herë të parë në fakt jam këtu në studio me fëmijë, se jam zakonisht për intervista pa fëmijë. Pa fëmijë. Po duket sikur janë punën time këtu. Ashtu. Sa mirë sepse është njësoj si fëmijëve në shtëpi. Tu thuash disa gjëra që duhet të kenë kujdes. Këtu ke rastin ti thuash disa fëmijëve më shumë se fëmijëve të një prindi e të tjerë dhe të tjerë. Jemi në një kohë virozash apo jo? Jemi. Jemi në një kohë ku fëmijët fillojnë dhe ankohen, më dhëm gryka, e nuk e di se çfarë gjëra të tjera ka. Jemi në situatë me viroza dhe në periudhë në fakt të ngarkuar, mund të them që nga java e parë shtatorit që kur kanë rifilluar shkollat, janë rikthyer fëmijët në qerdhe dhe në kopshte dhe ka një shtim të fluksit edhe të personave dhe të fëmijëve që drejtohen tek ne. Përgjithsisht tre problematika unë kemi hasur në këto ditë që janë temperatura goxha të lartë tek fëmijët që shkojnë temperatura të lartë ndonjëherë te 39 edhe 40 që zgjasin për disa ditë në rast se pastaj edhe komplikohen
situata të tjera, problematikat e rrugëve të cipërme respiratore, kryesisht të tonsiliteve purulente. Nuk e kuptojmë këta. Bajamet e qelëzuara, ato që në fakt janë më të shpeshta në këto ditë tek fëmijët, problematikat siç janë kolla, siç janë laringitet, ndonjëherë kolla e thatë që është shumë shqetësuese për fëmijët, probleme të bronkopneumonive dhe gastroenteritet, pra klasikisht diare dhe të vjellat, që mund të shoqërohen ndonjëherë me temperaturë, ndonjëherë mund të jenë edhe pa temperaturë dhe mund të zgjasin 2 apo 3 ditë. Gastroenteritet më tepër në këtë periudhë janë për shkak të virozave, ndryshe nga periudha e verës. Barku, e kupton ju? Që mund të gjithë dorën në barkë e vun. I dhën barkun do njërit apo jo në studio? Jo, asnjëri, shumë mirë, ama sa mirë. Gati jam të tregojnë nga jeta e tyre. Po e kuptova. Në verë ishin më tepër nga problemet e helmimeve apo të intoksikimeve, ndërkohë që tani janë më tepër situata virale, ndonjëherë ndryshimet e temperaturave, jeta kolektive ka shumë faktorë që ndodhin. Doktorisha, është e vërtet ose është e saktë në momentin që fëmia ka një viroz ose ka diçka? Duhet të shkoj në shkollë ose në kopësht, pra në atë ambientin ku është, apo duhet mbajtur në shtëpi? Duhet mbajtur... Se kam idenë që prindrit përgjithsisht i mbajnë në shtëpi, nuk i çojnë. Tentojnë të mbajnë në shtëpi, ndonjëherë tentojnë të çojnë, ose kur shohin që fëmia mund të ketë vetëm rrufë ose kollë, dhe ndërkohë nuk ka temperaturë, e çojnë në çerdhe. Unë mund të them që është një mit deri diku i gabuar, për faktin që për aq kohë sa ajo është një jetë kolektive dhe ka fëmijë të tjerë, probabiliteti që mund të infektohet dhe persona të tjerë dhe pastaj të shpërndajë virusin është shumë herë më i rritur. Këshilla dhe në fakt ajo çka ne ju themi prindërve është që duhet të qëndrojnë në shtëpi fëmijët për aq ditë sa janë, pra kanë këtë gjendje në paraviroze apo të ndonjë viroze dhe pastaj në rast se janë mirë duhet të dërgohen në institucione qoftë çerdhe dhe kopshte apo shkolla. Kanë idenë që kur janë fëmijët në çerdhe, pavarësisht se mund të kenë një problematik, do ta kalojnë, po ndonjëherë ndodh që gjendja ta agravohet edhe pastaj të kthehet në një disfavor për fëmijën. Mirë, në qoftë se fëmijët në shtëpi, në familje kanë problem shëndeti, sigurisht janë prindrit aty që u gjenden, që kujdesen dhe i çojnë atje ku duhet. Po në një këshill për fëmijët vet, në këtë periudhë virozash dhe këtë klim të paqëndrueshme, mund t'u japim doktoresha vet fëmijëve, këtyre që janë në studio dhe fëmijëve që na ndjekin? Po, gjëja që ne ju themi fëmijëve, të paktën ata që janë të rritur, se ata që janë mosha të vogla, këshillat ju japim prindërve, është që të kenë kujdes shumë të madh me higjienën. Është një ndër gjërat që e themi sa herë, pra të lajnë duart, sa herë që prekin diçka, të mos fusin gjëra në gojë, ndonjëherë mund të ndonjë stilolaps apo ndonjë gjë tjetër, të bëjnë shumë kujdes me ushqimin, gjë që është një pjesë shumë e rëndësishme, kujdes gjithashtu me veshjen, pra nëse janë të djersitur, duhet të ndrohen, nuk duhet të qëndrojnë me djers, pak a shumë këto janë gjërat kryesore dhe pastaj ato që fëmijët sigurisht i kuptojnë, një fëmijë që është i moshës shkollore e kupton kur ka temperaturë apo kur ka një gjendje diskomforti në trupin e tij, ndryshe nga një fëmijë më i vogël që dhe të tregojnë, në kuptimin ti vën rëndësi gjendjes tyre jo të mirë. Gjendjes tyre që kur e kuptojnë që diçka nuk shkon mirë. Po jo, të themi kot, për shembull, të bëjmë sikur na vëmë barku dhe mos shkojmë në shkollë, ose të bëjmë sikur na vëmë koka dhe mos shkojmë në shkollë. Këtë e dini ju. Kush ka ndonjë pyetje për doktoreshën se kemi këtu? Hajde. Unë kisha menduar të prezantoja në një formë tjetër. Remi është kampion, do të diskutojmë pastaj për pse është kampion. Një pyetje për doktoreshën. Mendimi im është. A ke mendim, nuk e pyetje? Edhe pyetja, po mendimi është i parë. Si... Po, vjen i pari mendimi, pastaj pyetja. Kur të vjen ndonjë djalë ose vajzë çapkëne, çfarë bën ti? Dhe... Kur janë shumë sëmurë, nuk donë që ti vënë shiringën. Çfarë bën ti? Ua, çfarë bëni ju, do më thëmë ti në konfidencë, sepse të kemi këtu edhe jemi... Absolutisht, kjo është një nga gjërat më të vështira kur fëmijët nuk duen që të vizitohen të këne, pra ka një lloj refuzimi nëse kur vinë të këmjeku. Ne mundohemi me të gjitha gjërat e mundshme, aty të ka jo dhoma ku unë punoj, kam edhe disa lodra dhe disa gjëra që ndo njëheri marë fëmijët me të mira, duke i ledhatuar, duke ju thë nga një fjalë të mirë, sepse thjesht ideja që po vjen tek mjeku ndonjëherë krijon një lloj figure të vështirë edhe të pamundur për ta bërë. Megjithatë, ja dalim që ti vizitojmë, ja dalim që ti kontrollojmë edhe ndonjëherë ti bëjmë edhe injeksion apo ato gjilpërat që ti thua në raste të një problemi që ata mund të kenë. U sqarove? Po, edhe pyetja e fundit. Pyetja e dytë bie që ndërkohë dhe pyetja e fundit.
pse, pse, pse doktorët vishen me të bardha? Ah, pyetje interesante. Na buri në pozitë. Kjo është një gjë që në fakt është një uniform që e kanë caktuar të tjerë dhe ne ndër vite e kemi bërë dhe e kemi veshur. Nuk di ta them se. Jo, mund të jetë japi mendimin ton. Por shumë mund të jetë ide e pastërtisë e një figure të pastër që ti ke përballë. Si thonë njerëzit, uniformat blu po luftojnë krimin. E kam gjuhë në televizor. Atëre, uniformat blu luftojnë krimin, uniformat e bardha luftojnë sëmundje tek njerëzit. E thash shumë bukur e mi, një duar të për mua. Faleminderit. Dhe me retraksë, shumë faleminderit. Kush ka pyetje tjetër nga fëmijët në lidhje me problemet të shëndetit? Hajde, Michel, një pyetje. Ti e djali shëndetshëm në përgjithësi, më duket mua. Edhe kur ka ardhur në studio, ke qenë shumë mirë. Ke rezistuar deri në fund të program. Një pyetje për doktoreshën Sonilën. Mos e kuptoj se nga e premtja deri te hënën kam qenë sëmurë, po pse u sëmura se un haj buk? Po sëmurë është sepse ti bën një jetë kolektive me të gjithë shokët e klasës që ti ke atje, që mund të kesh persona të sëmurë, që mund të kenë ndonjë kohë, mund të kenë ndonjë rrugë, mund të kenë temperaturë dhe që nuk e kuptojnë dhe normalisht infektojnë të gjithë bashkë aty ku jeni. Dhe kam diçka tjetër për të thënë. Shiko. Ndodh që kur shkosh te doktori, te doktoresha duhet t'ia thuash të gjitha. Për shembull, ti the që unë hëngra bukë dhe bukë edhe s'vetë smurem. Po duhet t'i tregosh, mos ke luajtur shumë, jashtë me shokët dhe je ftohur pak. Dhe je djersitur? Je djersitur. Sigurisht që dhe kjo është. Doktorit i thuan të gjitha. Patjetër, duhet na thuan të gjitha. Të ndalim në një konkluzion. Kjo mund të ketë qenë një nga arsyet. Ndoshta unë jam sëmurë nga shoqja ime bankës, sepse ajo ka sëmurë. Ajo ka qenë sëmurë dhe to ka sëmurë edhe ty. Kjo është e vërtetë. Kjo do të thotë, po kjo nuk do të thotë që shoqja e bankës ta marrim me natë, se ajo kur sëmuret njeriu, sëmures ka çfarë të bëj. Tani e kuptova. U shërua shoqja e bankës. Po. U shërove edhe ti. Po. E po mirë, kjo ka. Kjo ka rëndësi që jemi mirë me shëndetin. Kjo pyetje tjetër apo jo? Me leje. Hajde me leje. Hajde. Ja, Majra është pacienti e ime. Ah, pra ndaj sa hyri doktoresha, tha, kjo është doktoresha ime. Po, Marla. Doktoresha Sonila është një doktoresh shumë e mirë dhe unë kam një pyetje për të. Pse gjithmonë duhet të kemi kujdes ndaj virozave? Po, duhet kemi kujdes ndaj virozave, sepse virozat e ngjyrat që prekin më shumë fëmijët. Edhe për aq kohë sa prekin më shumë fëmijët, duhet kemi kujdes, jo vetëm grup moshat e vogla, po besoj edhe të rriturit, se kur shkojnë në shtëpi, në fakt fëmijët infektojnë edhe prindrit e tyre, infektojnë ndonjëherë edhe gjyshurit, kështu që pastaj prekin thuese të gjithë familjarisht. Virozat ajsa duken të thjeshta ndonjëherë dhe mund të komplikohen, edhe mund të kenë problematika të tjera, ndonjëherë mund të përfundojnë fëmijët deri në raste të shtrimeve në spital për shkak të komplikimeve që mund të bëjnë nga një virozë thjesht që duket si virozë dhe pastaj kthehet në situatë tjetër. Pra qoftë në një bronkopneumoni, qoftë në një pneumoni, qoftë në një gastroenteritë të zgjatur, në dizanteri, pra ka shumë problematika. Ne themi viroza. More, dini çfarë janë virozat? Çfarë është viroza? Se duket sikur ajo kafsha, ajo e keqja, ajo çfarë është viroza? Si të ndaj shpjegoj doktoresha kur them virozat? Është mikrob? Çfarë është viroza? Virozat janë thjesht situata virale që ndodhin dhe... Pra është situata? Është situata e tillë që ndodhë në momentin që një fëmijë mund të ketë kontakt me një person tjetër, pra që mund përhapet nga të shtima, nga spërklat, nga një spërkl, nga një bështym, nga diçka e tillë, mund të transmetohet nga një person të tjetër. Që kjo është e rëndësishme, pra kur ju bëni apshiu, duhet mbajtur dora për para, mbajmë dorën për para, ose një letër, ose jo, duke ndonjur me shokur në banga afër, kam edhe një pyetje. Duhet të kemi kujdes ndaj përdorimit të ilaçeve? Shumë. Kjo është një pyetje në fakt që unë e them sa herë që një ndër gjërat që prindrit duhet të kenë më shumë kujdes është përdorimi i medikamenteve të shumta tek fëmijët. Pra qoftë multivitamina duhet të jepen me kujdes, qoftë antipiritik të temperaturës, qoftë antibiotikët, jo në çdo kohë. Qoftë ndonjëherë shampot duhet përdor me kujdes sepse te bebet e vogla sjellin një lloj irritimi të lëkurës, krema, pra ka shumë produkte që ndonjëherë duhet përdor me kujdes. Dhe një ndër gjërat që ne e theksojmë më shumë
që duhet kanë prindrit kujdes janë antibiotikët, sepse ulin rezistencën, sillin problematika të tjera të fëmijëve, pra qoftë diare, qoftë gjendje myku, qoftë një imunitet më të rënë, qoftë mungesë oreksi, kështu që antibiotikët duhet të jepen vetëm nën konsultën e mjekut pediatër apo mjekut të familjes. E kuptova? Pra jo në çdo kohë ju vetë kërkoni ilaçe që të pini sa më shumë dhe atyre kur duhet i pini, mos bëni as dua kam frikë, dua të pi ilaçin, megjithëse kanë fëmijë të rritur dhe të zgjuar se lexojnë shumë. Jemi dakord? Në rregull, hajde Luna. Kjo është Luna. Lunën e kemi dhënë se shumë të mirë dhe aktore, këngëtare etj etj. Luna, kam të drejtë ti thash këto? Po. Shi Sirin afër meje, ja. Afro këtu në mes. Një pyetje për doktoresh. Përse shkrimi i doktorit nuk kuptohet? Kjo ishte shumë pyetje e bukur dhe interesante. Kjo është në fakt një pyetje që e bën shpeshherë fëmijët kur vin aty te ne, kur ne ndonjëherë shkruajmë shpejt për shkak të një dere plot që mund t'jetë jashtë dhe numri i vizitave mund t'jetë shumë i rritur. Megjithatë, nuk mendoj që të gjithë mjekët kanë shkrim jo të mirë dhe jo të saks, kanë nga ata që shkruajnë shumë bukur edhe shkrimi u kuptohet. Po, mendoj që kjo ka të bëjë me faktin që për shkak të viteve të gjata të shkollës ne na është dashur që shumë leksione të marrim me dorë dhe kur pedagogu fliste shumë gjëra duhet shkrueshën shpejt dhe sigurisht nëse ti shkruan shpejt edhe ndonjëherë ke edhe një lloj tentacioni për të shkrimin, po që e vërtet është që një pjesë e mirë e mjekëve nuk shkruen bukur. Pra, ka dy kategori dhe dy grupe, kështu që është... Nuk ma ka marrë mund diakur, Luna. Ma habite, se s'ma ka marrë mund diakur që fëmijet mund të avën re, se ne të rritur i gjithmonë, që doktorët kur japin receta, të përcakton diagnozën... E vërtet. Më përqeu shumë. Si, do vish përsëri Sonila? Do vi patjetër. Do na vi përsëri doktoresha. Faleminderit. Ne kënaqim me këtë bisedë, me kuptimin që morëm shumë informacion direkt. Hajde këtu ti, hajde. Faleminderit. Po, bëj fëmijëve ca vaksina, thot Remi. Atëre, të falenderoj edhe një herë dhe të shihemi së shpejti në studio për problemet me shëndetin që kanë të bëjnë me fëmijët. Kemi gjëra të tjera, do vazhdojmë gjëra të tjera, do vazhdojmë gjëra. Po. Një diçka se kam të vjerë në mamën në shtëpi. Fëmijë të dashur, mos ju dukem gjë si zyshëm këtu? Ju dukem si drejtoresh. Ashtu ju dukem si drejtoreshën, nuk jam. Atëre, për pak minuta, unë do t'jem në rolin e zyshës, jo të drejtoreshës, të zyshës, sepse jemi në rubrikën Dikur në shkollë. Ju e dini që unë në këtë rubrikë vazhdimisht ftoj personazhe që janë shumë të njohur për ju, por edhe të dashur. Ata vinë në studio të shoqëruar nga fëmijët e tyre, nga vajza ose djali, ndonjëherë dhe të dy. Unë ju ftoj të duar trokisni për një këngëtare shumë të mirë që kemi ne, shumë të dashur, Orgesa Zaimi me Borën Vaj. Përshëndetje, kënaqësi. Kënaqësi. Orgesën e njëni, Orgesa mund të ulë se je në rolin e nxënës, ulu Bora e njëni Orgesën si në shkollë. Më falni, se u kam kthyer kurrizin. Juve do rini aty dhe ne jemi në klas tani. Kush e njeh Orgesën që ta njeh? Se e pa atje. Kush e njeh? Kush e ka dëgjuar? Kush e ka parë në televizor? Pa. Orgesa, falenderoj shumë që ka ardhur në studio. Për mua është shumë kënaqësi sepse të gjithë fëmijët edhe nga ekrani dhe këta që janë këtu do ta dinë që ne jemi rritur me të gjitha emisionet që ti ke bërë dhe i thash edhe Borës pak më parë që emisionet në Radio Televizionin Shqiptar na kanë rritur, kanë qenë vetëm një formë që ne mund të komunikonim ose të shikonim, po themi në televizion një emision shqip të bukur ku fëmijët domethënë ftoheshin dhe flisin për çdo gjë, kështu që është me të vërtetë shumë kënaqësi që më në fund pas gjithë këtyre vitesh që të kam parë në televizor, unë tani jam te emisioni jot. Unë falenderoj. Ja, të gjithë fëmijët janë dakord me këtë çfarë Orgesa, sepse po më duar trokasi. Po. Të falenderoj shumë dhe ja kështu historia vazhdon, sepse dikur ke qenë ti në studio, sot është Bora që është për herë të parë ti pura në studio. I përshëndet të gjithë nga ekrani ata që po të ndjekin, se po të ndjekin shoqet, shokët, klasa, shkolla, gjithë ata që të njohin të ndjekin tani. Edhe babi, edhe vllai, që sot nuk na, se ne kemi edhe një vlla, po jo, ju keni një vlla? Ti domethënë, Bora ke një vlla, që e ka emrin? Romi. Po pse nuk erdhi sot ai? Ai kishte detyra. Aha. Bora i mbaroi më përpara, në fakt të tregua pak më e shkathët. Zën se shkathët dhe mirë. Bora, të ka folur mami ndonjëherë për shkollën e saj kur ishte e vogël? Se a ishte mirë me mësime, a nuk ishte, mos qesh. A ishte mirë në ndonjë lëndë të caktuar, a kishte ndonjë lëndë që nuk e donte?
Ka folur për shkollën e saj? Mua më ka folur mami dhe më ka thënë që i ka pëlqyer shumë biologjia. Biologjia? Biologjia m'pëlqente shumë. Në një univers tjetër ose në një zgjedhje tjetër profesioni, do kisha dashur shumë që të bëja kërkime për bimët ose rreth biologjisë, më pëlqente shumë. Shumë interesante. Të studioja si rreth saj, po. Dhe lënda që nuk të ka pëlqyer asnjëherë që e kishe kur vinte ajo mësimi fizikultura. Sikur ta dia. Sepse shiko, fëmijët sot e pëlqejnë shumë fizikulturën, sepse mbase dikur në kohën kur un kam qenë, kemi pasur diçka të tmerrshme që këta fëmijë nuk e kaluçin e dinë. Kaluçin. Kaluçi. Kaluçi ka qenë i tmerrshëm për mua sepse e kuptova. Gjatësia ime dhe kushtet atmosferike trupore nuk më lejonin që ta kaloja dhe e kisha fobi kaluçi. E mora i natë që atëre kaluçi. E mora i natë, po kam pas një zysh shumë të mirë, zyshevën që e përshëndesën se më shef edhe ajo, domethënë bënte një syqor kur themi ne edhe një veshur edhe hop, më kalonte. Hajde më i kalove ti. Po Boran, ndërkohë lëndët e saj të preferuara dhe jo të preferuara? Kujdes. Kujdes, këtu kujdes. Një lëndë të dashur. Nuk mund të them që kam një lëndë shumë të preferuar, po jam më shumë tek biologjia dhe të matematika. Biologjia dhe matematika, bukur. Jam dakord. Edhe ose shkencat, që janë lëndë shkencore. Shkencat, të skulpturën, vazhdojnë problem kaluçi në familjen tuaj, apo jo? Që nga mami, jo. Për mua, jo. Bora merret me volejbol, në fakt, edhe është sporti preferuar, edhe bën edhe ekstra shkollës, kështu që... A, sa mirë. Dhe pasioni tjetër i Borës, çfarë pasioni ke tjetër? Mua më pëlqen volejboli, unë në bëj edhe piano, kam 4 vite që jam në piano. A, sa mirë, studion piano. Ke dëshirë, ke në ndëshirë lidhur me artin kur të rritesh, në ndëshirë, po themi, të ndjekësh rrugën e mamit, ose... Mua arti më ka pëlqyer që kur kam qenë e vogël, skicoja gjëra e kam filluar që në moshën 5-vjeçare. Më pëlqente shumë, më pëlqen akoma edhe akoma vizatoj. Pra të pëlqen vizatimi, piktura. Piano po e po, që tregon që ke vesh muzike etj etj. Po të këndosh si mami, mundesh? Nuk është se kam marr pjesë në një konkurs ose në një gjë kështu, po kryesisht më pëlqen. E kuptoj. Bora, mami këndon nëpër shtëpi? Apo vetëm këndon, kjo pyetja ime. Mami vetëm këndon. Me fjalë pyetjen do ta bëj ndryshe. Ka raste kur mami nuk këndon në shtëpi? Jo, nuk ka. Mirë. Kush shqetësohet më shumë? Komshit. Komshit. E kuptova. Mirë. Bora, ne kemi vendosur të bëjmë kështu. Do të bëjmë pak disa pyetje duke kthyer mamin sikur të ishte në shkollë. Dëgjoni me vëmendje, ju nxënësit e klasës, ta zëm se të gjithë jemi në një klasë me orgesën. Atëre, do të bëjmë, pyetjet janë shumë të thjeshta, nuk është që çfarë, po ndërkohë mos u sikletosh. Vetëm po djersitem, jo po sikletosh. Jo, ja, pyetja e parë është shumë e thjeshtë. Me që pas pak javësh hym në klimën e festivalit të 63 të këngës së Radio Televizionit Shqiptar, do të bëj një pyetje nga festivali, nga festivalet. Kush, më dëgjoni me vëmendje, kush e ka kënduar këngën Zemrën nuk ta fal në vitin 1997. Wow, po Adelina Ismaili, e këndojmë këtë ne. Jo, jo, mos mendo se une jo t'ja jam, vërtet më thonë çapkën e zemrën nuk e fal, nuk e fal. Është këngëtare jote preferuar? Po, është këngëtare ime preferuar, pa diskutim që ajo ka thyer dhe shumë tabu në muzikën shqiptare, ka qenë një ndër këngëtaret më moderne dhe më tipe të asaj kohe. Unë kam qenë pothuajse sa Bora kur e kam parë për herë të parë dhe më ka pëlqyer dhe këtë këngë këndoj, e performoj edhe në ambientet live kur unë këndoj. Këtë do thoj, e ke dhe si thosh në repertorin. Po, kam pjesë repertorit. Orgesa ti të duan shumë në koncertet që ti jep dhe kur je ftuar në gjëra të tjera, festa private, po. Të pëlqen shumë sepse këndon shumë bukur, po përshtatet shumë me ambientet ku ti këndon dhe si thua repertori yt është i larmishëm. E vërtet. Ke në menu për të gjithë. Ka u kujtuar menua. Bora, mami gatuan? Po. Mirë? Shumë mirë. Cili është po, ushimi preferuar? Ushimi i preferuar që gatua mami është orizi. Ah, pilaf domethënë. Po, është shumë risotto. Gatuan mirë, se pilafi është i vështirë, ashtu duket. Kush e ha pilafin nga ju? Gjithë pilaf, gjithë fëmijët pilaf. Pilaf me kose, me pule. Të gjitha janë pilafin, do më thëmë pilafin e bën shumë mirë, se nuk është kolaj të bësh pilaf. Në njërë besi shumë qullë, në njërë bët, e kuptova. Babi gatuan? Në një
njëherë. Ndonjëherë kur nuk gatuan mami. E kuptova, po mirë, mirë, të paktën ndonjëherë e zëvendëson mamin, e kuptova. Pyetja tjetër. Orgesa, si është të kesh një vlla gazetar? Ti ke një vlla gazetar, e përshëndesim. E kemi pjesë të ekipit tonë. Unë e përshëndes Norelin, se unë i them Nori, vllai tim, më kshu i thrasin. Edhe pse s'po e them atë pseudonimin tjetër, kur kemi qenë vegjël, në fakt kemi rritur shumë, kemi pas një formëri fantastike bashkë me vllain, edhe jam shumë e lumtur për faktin se ai ka ndjekur pasionin e tij, edhe pse do doja që të bënte, sepse Nori është shumë i përshtatshëm për sa i përket këtyre si gazetar terreni që është, domethënë ka shumë qef reportazhe, domethënë në farë forme ka arritur atë dëshirën dhe qëllimin e tij. Shpresoj shumë që t'i jepet mundësia që të bëj edhe më shumë dhe të dalë edhe më tej në eksplorim, sepse është një super eksplorues. Ja, motra për fare. Motra për vajin. Kërkes për televizionin. Kërkes për mua kur të bëhem drejtoresh, e kuptova. E kam parasysh. Okay. Ti larg e the se çfarë dëshiron. Pyetja tjetër. Cila? Ah, kemi një pyetje interesante, Joel. Kemi një pyetje interesante. Cila shtatë zani, zjatë më shumë. E dele, Ua ku e di unë këtë? Kusho, kushoni? E deles apo e dhis? Pra, cila shtatë zani zjatë më shumë? E deles apo e dhis? Jo me kopi, Orgesa. Jo, Zyshketi. Si? Bora, e diti bora. Po themi, si ishte, do më thënë, variantet e para dhe e dyta, vetëm këtë se, kuptova pyetjen. Orgesa ka vetëm një variant, për që ndronë mësim. Cila shtatë zani zgjat më shumë, e deles apo e dhis? E të mërshme, po të dyja njësoj, po delem t'i gjion da një? Dele. Si? Dele apo më thonë të? Bora qëfar thot? Dele. Ti qëfar thua? Po dele po them dhe. E shri? Ka një Gjorgje sa, kur ti unise nga vetja jote, dhe të saktën. Kur di more kopjo, sa e nga ka ndodhë në shkollë të marim kopjo. Pra ndaj, mos bëni kopje. Mos bëni kopje, mami të drejke. Ju kap, atere. Mos bëni kopje. Përgjigja e pyetjes time është një loj. Një loj. Pe thash mirë, unë një loj. E fe vetë, mirë, po pastaj. Doja të respektoj atë mija, do me të. Sota dhe ga bova. Ti bëjmë një pyetje tjetër nga një fush tjetër. Shqipëria, është antare NATO-s apo jo? Pa tjetër, që prej, mos të gaboj 2009... Ka gjelere vitin, është. Gjelere vitin. Një pyetje tjetër. Një pyetje nga kimia. Qofim. Reakcion. Ja ku i ke borën afër. Reakcion. Një pyetje nga kimia. Sa duhet të jetë maksimumi i CO2-shit, në dioksidit karbonit, që të marim frym lirisht. Pra sa duhet jetë maksimumi që ne të marim frym lirisht. Është pyetje pak me spec, i themi ne. 83%. Bora, mos e ngatro. Bora, ngatro dhe ti. Edhe njerë. Po s'bora, s'ka bërë akoma kimi dhe pra ne për ngatron shumë bukur. Mirë, bora me intuit, po jush do gjithë zjedhet me intuit. Dhe është pyetje që dhe duhet me ndosh, do përgjigje që të me ndosh. Asë një rjatjes përgjigjet. Sa duhet jetë maksimumi i CO2-shit, të oksid karboni, që të marim frym lirisht? Po, tani... Ne duhet marim frym lirisht. Po, duhet... Tani, sa duhet jetë maksimumi i CO2-shit, që ne t'jemi fare të çliruar, në maksimumi. Klasim për maksimumi. Dja për mëndur. Nëse nuk e gjem dot, iftoj të gjitha aty që përna ndjekin nga ekrani, sepse ka shumë të rritur që poprasin mëndjen të një. Pra ndaj zgjodha muzika, no? Sepse muzika ishte më e qënësishme brënda meje, se sa kimia. E kam të qarë. Atere, të përgjigjem unë, që e kam të shkruar në tysh. Jo, mos nga troni... Së shme përqindje, dhe me thëmë. Nuk është me përqindje. Ja, deri këtu arite, Orgesa... Të paktën të e gjeta, që nuk është me përqindje. Orgesa, po të kesh mëndje në mësim, ti e gjenë. Me gjenë. Sepse ju afrove shumë. Që tjetë... 100% pra, ha? Jo, që tjetë maksimumi i frymarjes tonë... 99%. Oksigeni, do me thënë, co dyshi, që të ketë samë shumë oksigen, duhet jetë zero, më po zero. Me ndohëni gjithë pëse të bora. Upo, për mua do atë rukitje.
Po nuk je në vendin e zyshes aty. A, nuk jam kot, mirë, mirë. Shiko, e përgjithshme është që ti nuk bëhet fjalë për notë kaluese, e nxënëse shumë e mirë. Më faleminderit. Mund të këndoj një këngë zysh? Atë do të. Apo do thoja? Që si gjithmonë se edhe në klasë ti do kesh kënduar apo jo, edhe në 10 vjeçare në gjimnaz. Shumë, edhe në universitet. Ke kënduar? Në universitet po, kam pas një situatë në universitet, ka ardhur profesori i gjuhësisë, që ne bënim gjuhësi, edhe na ka shkruar një varg. Ishte sallë leksioni, ishim gati 120 student. Edhe e shkruajti, po profesori ishte shkodran, dhe shkruajti një varg dhe kush ma këndon, dhe të gjithë u drejtuan tek unë, ndërkohë që ai ishte nga ata mësuesit e vjetër, do me që ta këndosh është që ta recitosh ose ta lexosh. Edhe unë fillova se vitet ikin tutje dhe ikin një nga një. Kjo po, do më të ishte një moment epik në si student e vitit të dytë atëherë në gjyretërsi. Shumë e bukur. Orgesa, fëmijët dëgjojnë shumë muzikë dhe pëlqejnë shumë muzikën. Dëgjojnë edhe deri tani sot në makinë, ditët e sotme që prindrit kanë makinë, në parti, në festa etj. Ke ti një sugjerim, një propozim të ndin, cila është ajo muzikë, në fakt më shumë prindrit, duhet ta bëjnë këtë gjë, ti orientojnë drejt çfarë lloj muzike, sepse sot ka shumë muzikë, nuk e di cili është mendimi yt për... Mua më pëlqen si pyetje dhe shpresoj që sa më shumë kent një mend si un bëj domethënë po ndjek shembullin tim se çfarë kam bër me fëmijët. Ne në makinë dëgjojmë shumë muzikë. Ndonjëherë në fillimet e tyre kur dëgjonin ato këngët që dëgjojmë ne si prindër, thonin pse kjo, pse ajo, por është shumë e rëndësishme që të dëgjohet muzikë me tekst të bukur, me muzikë të bukur, jo këngëfyese, me fjalor jo të përshtatshëm për moshën e tyre. Kështu që ne jemi kujdesur vazhdimisht që fëmijët edhe në makinë edhe në shtëpi të dëgjojnë këngë të cilat kanë vlerë, kanë kuptim. Edhe që mund të përfaqësohen, po themi, me një moment të caktuar, kur u tregojmë këngë nostalgjike nga fëmijëria ose nga vitet tona të mbarshme, domethënë gjithmonë ka një emocion, ka një histori, kështu që gjithmonë të qëndrojmë te historitë e bukura, tek këngët që kanë vlera, e di që shumë e vështirë sepse shoqëria gjithmonë ndikon, domethënë tek fëmijët, po sa më shumë ne të jemi seleksionues edhe përzgjedhës për këngët që do të dëgjojnë fëmijët tan, aq më shumë shpresë do kemi që muzika e mirë do të triumfojë e do t'i rrisim dhe do t'i edukojmë shumë mirë. E kuptoj, pra jo e le kuptove, jo vetëm ato këngët. Më the, të thash, e mora, e lash. Ta dhash. Se ti, ta dhash, se unë, se aji. Aman. Apo jo, e kuptuat ku e kishin fjallën, ti thua lafin, se flet me lafin. E kuptove ku e kishin lafin dhe ta mbyllim me muzikë. Bora, ti ke dëgjuar shumë këngë të mamit natyrisht. Cila është ndonjë një këngë, mami ka shumë, ndonjë një vetëm, mund të mos jetë vetëm një, që ty të pëlqen më shumë, për shijen tënde. Po, thuaj të vërtetën, një këngë. Ka një këngë, është një këngë stacion, është një baladë, është ndër të vetë për të përmbajtur baladë që kam unë në vitin 2009, që kam publikuar. E kujtosh pak, si është? Do ndaloj në jetën time. Dua Borën. Ti fësh katurbe jo. Katurbora. Mirë mami, si është kjo kënga? Do ndaloj në jetën time. Ti për mua je stacion. Nëse do e jam e mua. Po pse verëm ku male se ke qef mi që e këndove djenë? Jo, e kam qef, po këte ka këndove djenë. Ku male, ku qef. E ka shumë qef, është e veçanë, është në përzgjese. E kuptoj, po jo, Bora thot iku vera tani, nuk e këndon verën ku male, iku vera tani. Se është edhe kjo, se iku vera tani, në i këngë tjetër. Po e mendonte se ka një kompeticion në shkollë dhe po e mendonte që ta këndon, ta mund ta këndoj këtë këngë, ta shumë këtë di, vare ta e përzgjeden ata... E kuptoj, Bora, ke dëshirë të marrësh në aktivitetet e shkollës artistike, të këndosh apo më shumë të luash piano, cila është më, të ngacmon më shumë? Të këndoj. Të këndosh. Interesante. Unë kam djekur gjithmonë edhe kam përkraur edhe do praktikojmë vazhdimisht, do me thënë që të dalë sa më bukur. Kur ti jesh gati, do vish dhe në studio të na këndosh një këngë. Dakord jemi? Mirë, ne me qënëse jemi në program fëmijësh, sigurisht do nga mbyllim e një këngë fëmijësh, të tipit, ti kur ke qenë vogël, cila ishte kënga që ti këndoje, të preferuar, dhe që ajo të kryon një lëndë, të këthen brapsh të bënd të vogël. Ma e për një qika të vizatimin, ndërkota shikoj, se ke si një vizatim, një skic, me ndo për këngën. Kjo është një skic që ka bërbor, sa më pëlqen, si kur të mundje, prit, Bora në fakt ka bërë edhe shumë vizatime të tjera, që i ka me ngjyra, do me thënë piktura ose vizatime, po ne morëm këtë skicë sepse i pëlqen në këtë kohë të bëj këto gjëra. Mami, e shpjegoj vetë. O, shpjegoj, të lutem shpjegoj, jo, dorën të mikrofon, shpjegoj, Bora, si ka ndodhur? Mua më pëlqen shumë kote vjetra, reformimi anglis, aje që kam vizatuar aty shuhet Anne Boleyn.
Gruaja dytë e Henrit të 8. Asa më pëlqen kjo. Sa po do të pyesja dhe më zhdukur gjithmonë si pyetje për të rritur, që duhet t'i thoja dikur të rritur në që në çfarë kohë doje të jetoje? Bora do donte të jetonte fikse. Kjo më pëlqen në këtë kohë, këto veshje, klasa, mënyra e të sjelljes. Bora, unë të duar trokas shumë për këtë shije interesante, vintage dhe njëherë tjetër kam dëshirë të përdorësh dhe ngjyra, ta sjellësh diku pak më të pikturuar, më të dhe me e ke menduar çfarë ngjyre do? Me ngjyra, çfarë ngjyre do të veshësh këto? Ajo. Do bëhem me ngjyrë? Po, dhe bëhet. Cilat ngjyra do të ishin? Ose e kuqe e errët ose jeshile e errët. Bordoja dhe jeshile e errët është janë ngjyrat e asaj kohe të këtij shekullit të kësaj. Është shumë e fascinuar pasaj kohe dhe vazhdimisht më thot ambollen se pse ndodhi ashtu, pse interesante, më pëlqen. Kjo është e veçantë. Mirë, Bora, që të vazhdojmë me këngën me mamin sepse me atë këngë ne do mbyllim bisedën tonë, këngën për fëmijë që do t'na kujtoj mami. Ne kemi ekranin aty. Ty po shikon vllai i cili sot mungoi dhe unë e di pse mungoi, do vinë një herë tjetër. Mund të përshëndesësh babin dhe pastaj të gjithë çka ke ti njerëz që ti do shumë përshëndetje. Po, jepi. Ja ku e ke ekranin, përshëndetje dhe puthi me dorë, me mënyrën tënde. Ç'kemi Kroni? Puthe me dorë dhe Kroni është i kënaqur. Ta kemi kuzhinë të puthje virtuale. Mirë, gati të dëgjojmë këngën. Ne fëmiria ime, domethënë un jam fëmijë viteve 90 dhe jam i rritur me festivalet e Shkodrës edhe festivalet e fëmijëve, ka pas shumë këngë të bukura, por sidomos festivali i të rriturve ose festivali i madh ka pasur këngën e Parashevis Simakut, mos u aprishni lumturinë, që është e preferuara ime absolute të gjitha kohërave. Ka histori brënda, ka e moment shumë të bukur të festivalit që Parashevia me atë fustanin roz që u bë tendencë pastaj që krijoi, pastaj mori edhe fëmijët, edhe ishte një moment shumë i bukur televiziv, kështu që me këtë këngë, këtë do ta përsëritim këtu. Atë rrecohet edhe Bora, faleminderit. Do ta këtu me? Po, pak një strofë sa për qejf, domethënë për ta kujtuar dhe gjithë nëse kanë dëshirë. Okej, dakord, nëse neve nuk kemi sigurisht muzikë gjë, jo, do vetëm ta kujtojmë. Kjo ishte ideja. Ta kujtojmë. Sepse ti e brezit, nuk e brezit qingj i vogël pse mendushëm bebe këto, me këto këngë, nuk e di kur kanë qenë të vegjël fëmijët, vajza, djali çfarë këndoje? Moj bubrez. Hit, absolut. Vërtet? Moj bubrec. Moj bubrec. Moj bubrec. Moj bubrec. Ti gjithë ditën rinë tuj hec, ece, ece, grumbullo, as më thu, mu punon, mledhe, mledhe, grumbullo, a thua për mu punon. E të tjera e tjera, bukur. Edhe param, pam, pam. Param, pam, pam. Dhe është shumë emocionuese dhe ta përcjellim orgesën, po mbasi t'na këndoj pak, na kujtoj pak strofën e këngës së Parashevis. Po bëjmë refrenin? Refrenin. Mos ju aprishni lumturin, mos ju aprekni dashurin, as kërkush mos ta provoj, se nënat ju lejon. Fjalla nën kudo në bot, zjo në zemër dashurin, mirë më njës njëzve ju thot, se në nalin njerin. Kjo dorë që tundi djepin, gjithë botën e pushton. Falemderit shumë edhe për të kujtim që më ke lënë me Borën. Ke një kujtim shumë të bukur me Borën. Se Bora tani shumë afër ka ditëlindjen e 25 tetor, bën 12 vjeç, kështu që le ta quaj një kujtim shumë të bukur në muajin e ditëlindjes. Një kujtim shumë i bukur. Borën, ju falenderoj në mënyrë të veçantë që erdhi në studio. Shokët e shoqet të sa shkolle ishe Bora, do t'i përshëndesim se do të them se na përshëndetin në sinë shkolle. Turgutozal, klasa 7. Klasa 7, Turgutozal. Keni një shoqë shumë të mirë dhe okay, t'ia kaloni sa më bukur në ditëlindje. Faleminderit shumë, Keti, është kënaqësi. Ju falenderoj. Mirupafshim. Thank you.
është mirë, më kanë thënë fëmijët, sepse janë të lirë të bëjnë çfarë të duan, të çohen, të kërcejnë, të këndojnë, pa i malej njeriu, të bëjnë shumë mirë dhe mua më vjen mirë që vallëzuan në mënyrë të papritur nën tingujt e melodisë që sapo na luajti Remi, të cilit do t'i japim një duar trokite të fort. Sepse kemi kampion, e di që ke një tjetër, po unë dua të flas pak. Më çish kë me këta muzikantët që vijnë dhe duan vetëm të luajnë instrumente, s'duan që ne të bëjmë, a mund të shkëmbejmë ja dy fjalë? Po. Ti je kampion, ja kampion. Ja kampion. Ja kampion, mbaj kupën kështu, ngrije kupën lart si në rastet ku ngrihet kupa. Ja dhe medalja që Remi ka marrë në Performers Cup. Na trego pak çfarë ka ndodhur. Çfarë ka ndodhur? Lere kitarën këtu dhe pasaj do të ndekim. Performansa është e rëndësishme sigurisht. Dëgjoni, dëgjoni me vëmendje, e varim dhe këtë. Muzika që sapo luajte, çfarë ishte, si titulloi ose si kujdes? E para quhet tango. Tango. Më mbrapa unë do të bëj lakun parsitën. Me këto të dyja unë ka fituar çmimin e parë. Dhe këtë bursën për në Itali. E kuptuat, për në Itali një bursë ku do shkoj, do studiosh, ë? Po. Ashtu. Pra, sa e rëndësishme ishte pjesëmarrja, ishte shumë e rëndësishme, për herë të parë pjesëmarrja e Shqipërisë në një aktivitet të madh, në një garë të madhe në Performance Cup. Kështu që me këtë rast ja ku e kemi një fitues, i ftojmë të gjithë fëmijët, ne do ta organizojmë, do organizohet edhe në Shqipëri këtë vit përsëri, të vinë sa më shumë talente, ata që mendojnë që janë talent, për të marrë pjesë pastaj vitin tjetër në Itali me talentin e tyre në këngë, në kërcim e tjerë. Tani, më thuaj, ishte emocion shumë i fortë, sepse ti ke dhënë shfaqje këtu në Shqipëri, po në Itali, midis shumë konkurrentëve, si të duk vetja? Të duk vetja shumë i rëndësishëm? Unë ndjeva emocion dhe isha krenar që e kisha përfaqësuar aq mirë Shqipërinë dhe më erdhi një emocion shumë i mirë. E kuptoj. Dhe po ashtu, ndjeva një lumturi se si e kisha përfaqësuar, si po i bia kitarës. Kur dëgjova emrin tim që kisha marrë çmim të parë, u gëzova që i kisha dhënë Shqipërisë. Një çmim. Qytetit tim, një çmim. Ti je nga? Kavaja. Po, që i dhe Kavajës një çmim. Dhe ti je në klasën, çfarë klase u dhe? Unë jam në klasën e 5. Të shkollës? Tre dëshmorët. Pra, bëre krenar gjithë Shqipërinë, kuptohet, po në, do më thënë, në një nivel të ngushtë, fare dhe klasën, shkollën, shokët, shoqë, dhe familjen. Dhe familja, familja nuk diskutoj. Dhe momenti kur thanë që ti të marrësh kupën, e more kupën, dhe ti të të kujtoj, cila këngë të kujtua në këtë moment? We are the champions, my friend. We should be fighting. Where my? Oh, yes, e mirë, mja, sunë se mbaj mund të amam dhe s'kam zë për të kënduar. Atere, kjo të bëri shumë mirë, sepse mendoj që ti për sëri do të vazhdosh kitarën, pasionin tënd dhe të marrësh pjesë në konkurset të tjera. Apo jo? Kështu? Mirë. Thank you.
takoj, filloj shkolla? Po. Ke qef që filloj shkolla, po jo? Takoj që ka filluar shkolla. Në shfar klasë u odhkoj? Në klasë të tret. Në klasë të tret. Gjatë kësaj periude që ishe me pushime, qëfar ke bërë, ose qëfar, me qëfar je marrë më shumë, qëfar aktiviteti, ose ke lexuar, apo ke pushuar? Kam lexuar shumë kohë. Kam qënë dhe në këshu koncerte se janë zhvilluar. Pa? Këshu fest... Karnavale. Karnavale, koncert. Ke lexuar libra? Ke lexuar libra. Mirë, pra ja ke kaluar mirë. Tani filloj shkolla, kështu që neve do mësojmë, po dhe do lexojmë dhe do pikturojmë, sepse koj, vazhdimisht në studio ka sjell dhe piktura. Në emisionin tjetër, do të mësjellësh piktura? Po. Okej. Aty, tek ajo tavolina, fëmijët janë mësuar që gjithmonë ndodhin disa gjëra të çuditshme. Diti, e mban mend çfarë bënim ne në emisionin e kaluar? Çfarë bëhet aty? Çfarë ndodh? Aty ndonjëherë për kështu piktura dhe janë këto dy motra që na bëjnë eksperimente gjithmonë. Marrin. Janë shumë të bukura eksperimentet. Që do të shikojmë të sot çfarë kanë bërë me punimet e tyre kanë ardhur në studio, Amla me Sarën dhe ne si gjithmonë i dua klokasin sepse na vjen shumë mirë. Mirë se erdhën. Mirë se u gjeta. Fëmijët të duan gjithmonë në studio sepse habiten nga ato çfarë bën ti, nga krimtaria jote. Na tregon çfarë do bëjmë sot. A mund ta dëgjojmë? Atëherë, këto aktivitetet e sotme ne do t'i lidhim me mjekësinë, duke qenë se pak më parë kishte ftuar dhe një doktoresh. Atëherë unë do ta nis me një kuriozitet. E dini ju që janë disa pushime të caktuara, fruta apo perime që ngjasojnë me disa pjesë të trupit, me organe. Dhe pikërisht me ato që ngjasojnë për ato na bëjnë mirë, për ato organe janë të shëndetshme. Atëherë unë këtu... Mësoni kot, po. E dini apo jo? Se nuk mendoj që e dinit... Se unë e dhash si kuriozitet. Atëherë të erdhëm të gjithë kam çfarë bëjmë. Vetëm largoni. Largoni që të na shohë kamera. Po duash pak? Vetëm largoni. Atëherë, çfarë do bëj? Atëherë, si fillim, unë këtu kam disa foto të frutave, perime apo ushqime të ndryshme. Unë do ju tregoj këtu dhe ju do më thoni se me kë organ ose pjesë të trupit ngjason dhe pikërisht me atë pjesë të trupit këto na bëjnë mirë. Për shembull karrota. E di ndonjëri se me kë ngjason kur e prejmë karrotën? Me cilën pjesë të trupit? Me vullnetin. Tha dikush syri, kush tha syri? Që kur e prenë në copa, copa... Po. Që kur e prenë në tre copa karrotën, si sy duket një nga të tre copa. Po, si sy dhe pikërish karrota na bën mirë për syrin. Ja, mi duar të rokitje se e gjeti? Jo, e mi e gjeti, e që diqme, se unë të një dhe pra dhja të shumë karrota, unë të e nuk e kisha ka. Atëherë, kemi këtu ze, këtë domaten, se desha thash. Për kë bën mirë? Për zemrën bën mirë domatja, po? Largoni, largoni, ju lutem, largoni. Hapuni pak. Arra? Për trurin, bravo. Tani këto mendoj se janë më të vështira, kërpudha me kë ngjason? Shikojeni pak. Jo, afër hundës. Kërpudha me hundën. Shikoni. Hund kërpudh, më Amla, ne stemi në një hund kërpudh. Shikoni kur e presi me kë ngjason? Me faqet. Tu të ftyra është. Tu këtë zi në formë të ftyre. Me veshën. Veshën. Bravo. Kërpova në gjithë me veshin. Po, këto fasullet është një organ. Fasullet bëjmë shumë mirë për një organ caktuar. Veshkët. Bravo. Bërë doktor. Në di ka gjitha, po gjingjere. Edhe kjo është një organ që është brenda trupit tonë. Jo. Ka lidhje me sistemin tretës. Largo, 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 largo. Ata themun stomako. Gjingjëri bën shumë mirë për stomakon. E shikoni ngjason pak. Tani, unë do ju them se për çfarë shërben një mjek i caktuar dhe ju më thuani si quhet ai mjek. Se kemi mjek të ndryshëm për fëmijët, për atëherë. I pari është doktor i fëmijëve, si quhet? Pediatër. Bravo. Po mjeku që bën operacion? Kirurg. Bravo. Direkt përgjigjet. Po mjeku i syve? Okulist. Bravo. Keni bërë ato vizitat e syve? Ne na erdhën sot në shkollë një doktoresh edhe dola shumë mirë. Shumë mirë. Po mjeku i dhëmbëve? Dentist. Shumë mirë. Tani do bëjmë të kundërtën. Unë do ju them si quhet mjeku dhe do më thoni se për çfarë shërben ky mjek. Për shembull dermatologu. Dermatologu. Ja, ja. Mos e di ti? Ja një pyetje që s'di. E di ndonjëri këtu dermatologu? Sa kënaqja që se din. Jo. Dermatologu se din ka. Çfarë viziton? Çfarë viziton? O, Eden, dermatologu më shkrit. Dermatologu është për lëkurën. Po lëkurën, lëkurën. Do, prandaj mora dy nga klasa 5, më ndoshta duhet jeni pak më të mëdhenj. Po, neurologu. Edhe kjo e vështirë? Për të shkuri? Bravo.
Po, pneumologu. Do me thënë, në përgjësi, për nerva, sistemi nervor. Nervat është një sistemi tërë, po truri shkurt. Ja fute shkurt, mire bërë, vazhdojmë. Pneumologu, dikush e përmendi çfarë këtë organin, pneumolog. Deshkat. Jo. Përzeve. Nga trova. Një rrjet me frymarrjen. Bravo, mbushkesh. Bravo, mendime gjene. Bravo, Keti. Bravo, Keti. E kuptua tani dhe më thënë që kemi mjek të ndryshëm për fushat ndryshme të mjekësisë. Ju falenderoj të gjithëve dhe ju pres sërish në studio për të sjell dhe për të treguar gjëra të tjera. Do kenë kaluar ca ditë, do keni disa gjëra të tjera për treguar. Mirupafshim të gjithëve. Mirupafshim. Mirupafshim, faleminderit që na ndoqët.